Mbrëmjet të ngasurit televizion. Zoti President, që prej fillimit të marrëveshjes, por edhe sot, ju e keni përshëndetur atë dhe keni kërkuar miratimin e kësaj marrëveshje, edhe si pjesë e një kushti që Shqipëria duhet të plotësoj për të vazhduar rrugën e saj për integrimin në Bashkimin Evropian. Por ndërkohë, edhe sot e theksuat që Kuvendi i Shqipërisë ka vetëm 82 deputetë lishëm. Si mund të votohen këto ndryshime në kodin zgjedhor kur ato kërkojnë 84 vota? Dhe pyetja e dytë, do të ju lutesha për një përgjigje të drejtë për drejtë. Ka pasur një deklaratë kryedemokrati Lulzim Basha, i cili thotë se ka marrë një ofertë nga kryeministri Edi Rama për të në këmbim të heqjes së koalicionave, zoti Rama të bëhet president dhe zoti Basha të jetë kryeministër. A ka pasur një ofertë nga ana e kryeministrit edhe ndaj jush? Faleminderit. Faleminderit. Për çështën e dytë nuk dëshiroj të përgjigjem. Jo për shkak të mungesës respektit për ju, po për të mos u shmangur nga thelbi i çështjes, ju më thoni mua që mos ka ndonjë kontradikt midis asaj që unë them që kuvendi ka vetëm 82 deputet plotësisht legjitim, duke përfshirë dhe 3 deputetët e opozitës që me të drejtë bën shumë mirë që nuk u larguan. Dhe ndërkohë që unë do shta dhe firmos ligje me 34 apo mund të pranoj një marveshje të tjilë kështu mera. Ju kërkoni perfekcion kushtetues ligjor procedurial nga Presidenti Republikës, i cili ka qënë dhe mbetet shëmbulli më i mirë i respektimit në frym dhe në gërm të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të çdo ligji, të çdo konvente ndërkombëtare, dhe kërkoni ta vendosni presidentin në një situatë jo perfekte, duke harruar që presidenti i Republikës, që kur është hedhur, ideja e marrë e djegjes mandateve, ideja e marrë e djegjes mandateve ka qenë publikisht kundër dhe ua ka thënë sy gjithë atyre që kanë hedhur dhe atyre që kanë bërë në kundërshtim me vullnetin e presidentit të Republikës. Një. E dyta, presidenti i Republikës e keni te Deutsche Welle, se ka qenë Gjermani ku ka qenë, se po të ishte këtu presidenti i Republikës, nuk ishte parlamenti ky që është sot. E kanë bërë fakt kryer, bravo i qoftë. Të dy apalve dhe tre apalve. Edhe atyre që i bekuan këto zvendësime me urgjencë. Prezidenti i Republikës ka bërë qartë, ka thënë qeveria të bëjë dy hapa mbrapa dhe opozita të bëjë një hap mbrapa të mos shkojë drejt djegjes mandateve. Dhe ekosisht, ku ka bërë qartë edhe diplomatët këtu, që kjo që po ndodh është edhe antikushtetuese dhe do të sjellë një krizë shumë të rëndë. Dhe nuk kam dalun t'i bekoj zvendësimet e deputetëve që ka ndodhur kështu siç i them unë këtu, dhe që nuk ka njerëz dot këtu dhe ku do në botë që të thotë që këto nuk janë të vërteta. E vetëmja gjë që mund bënte Prezidenti i Republikës në një situatë tillë është që ta linte edhe këtë institucion. Apo jo? Dhe ka dy vjet që provokohet nga gjitha drejtimet për ta lënë edhe këtë institucion që është i vetmi institucion plotësisht legjitim sot në Republikën e Shqipërisë për fatkeqë.